Shikues të dashur, mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisionin Antipod. Siç e paralajmëruam mbrëm, sonte temë boshte e emisionit do të jetë gratë në politikë. Dhe që të trajtojmë këtë temë shumë e rëndësishme për shoqërinë tonë kosovare, në studion tonë kemi nderin dhe kënaqësinë veçantë që të kemi përfaqësues të tri partive politike, Vjollca Dibra nga Lidhja Demokratike e Kosovës, mirë se vini. Mirë se u gjen. Zonja Dibra. Pastaj është Fetie Huruglica nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, mirë se vini. Mirë se u gjej. Dhe nga Nisma Edona Shabani. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Si zakonisht edhe opinionistat tonë të rregullt, Fadi Lepoja, mirë se vini zoti Lepoja dhe Visar Duriçi. Sonte dëshirojmë që të trajtojmë temën gratë në politikë, që të kemi informacione më të shumta dhe më kyçe rreth programeve politike të partive politike dhe gratë në kuadrë të atyre programeve të tyre. Po fillojmë nga Lidha Demokratike e Kosovës, njëherë të themi se ju të trija jeni dhe kandidate për deputete pranë partive politike cilat i përfaqësoni sonte. Zonja Dibra, çka thot Lidha Demokratike e Kosovës për gratë? Atëherë, po filloj me një, nështëta me një përshkrim të shkurtër të vojzës së gruas njëherë në shoqërinë tonë. Kur flasim për gruan, unë mendoj se pari ne si LDK kemi pasur parasysh se do të flasim për gruan si nën, si bashkëshorte, do më thonë si pozita e saj e gruas përgjithsisht në familje. Me gjitha të, e dimi se ne në shoqërinë tonë, gjithsesi deri vonë, gruaja ka pasur një tendencë për t'ja përshtatur jetën dhe identitetin e saj kërkesave të bashkëshortit dhe të fëmijëve. Kjo ka bërë që ajo ndonjëherë edhe të ndryshoj identitetin e saj duke dashur që t'i rehatoj të tjerët në raport me vetveten. Dhe prandaj ndoshta diku ka qenë më sfiduese ky kapërcim i saj nga kjo pozitë deri në atë pozitën ku ajo është përballur me karakterin e saj, o diku ka qenë ky kapërcim më i lehtë. Dhe mendoj se LDK-ja ka menduar se ka ardhur koha kur nuk duhet menduar më se sa është e rëndësishme barazia gjinore, por ka menduar se kjo është e domosdoshme. Domethënë nuk duhet më të mendojmë se sa është e rëndësishme dhe gjithçka që duhet të bëhet në raport me gruan duhet ndërtohet mbi bazën e komunikimit të shëndosh, sepse mendoj se pikrisht pozita e gruas kërkon një komunikim të shëndosh në raport me të, në mënyrë që edhe ajo të jetë më e privilegjuar në shoqëri. Ndoshta ky ka qenë edhe shkaku që kemi menduar dhe mendoj se ne si gra që kemi qenë pranë LDK-s, kemi menduar se së pari gruaja duhet ta forcoj vetveten, duhet jetë ajo grua që e përfaqëson veten dhe i del ballë të tjerëve, domethënë ajo së pari duhet ta mbrojë vetveten së pari, aq fuqishëm dhe pastaj atë ndihmë ta kërkojë edhe nga të tjerët. Kështu që ne kemi menduar që në programin ton, ne si gra që kemi mbledhur ato, kemi menduar që LDK-ja duhet të mbështes studimin e femrës në studimet pasunivers, në studimet universitare. Dhe kemi menduar që, domethënë, vajzat do të studiojnë pa pagesë. Të gjitha vajzat do të studiojnë me pagesë dhe me një qëllim të vetëm, sepse me rënjën e zhvillimit ekonomik ndonjëherë në familjet tona, kur baza ekonomike fillon të bie, ndodh shpesh që baballarët tanë të mendojnë se më mirë është ta vazhdoj shkollimin për djalin, sepse djalin do ta kem krah të djatë dhe do të më rrije në shtëpi, ndërsa vajza do të mund të shkojë diku tjetër dhe do të mund ta mbajë diku tjetër. Për ta eliminuar këtë dhe për të mos menduar asnjëherë se vajza duhet të jetë bare diku tjetër, ne kemi menduar që ajo do ta ketë shkollimin pa pagesë. Megjithatë, edhe pozita e gruas në shoqëri duhet të jetë do të ngritet me ngritjen e saj me zhvillimin ekonomik. Domthonë duke përkrahur në ndërmarrësi dhe në zhvillim ekonomik, ajo do të ketë një ngritje edhe për pozitën e saj pastaj në shoqëri. Kështu që ne kemi nduar se gratë ndërmarrëse që aplikojnë për kredi, ato do të kenë do ta paguajnë kredin, por interesi do të jetë pa pagesë. Sepse interesin do ta paguajë shteti, jo pa pagesë, por do të paguajë shteti për interesin e kredisë. Dhe çka kemi menduar me këtë? Kjo domosdoshmërisht në shoqërinë tonë do të kërkoj që burrat të vendosin pronën mbi gruan, sepse gruaja kur don të marr kredi, sigurisht duhet të jetë pronare e banesës apo shtëpisë apo tokës. Dhe burri sigurisht do të ketë dëshirë që gruaja të aplikojë për kredi, sepse do ta shef se interesi do të jetë i paguar nga shteti, atëherë ai domosdoshmërisht do ta ndryshojë jetesën e vet dhe karakterin dhe identitetin e vet, duke u munduar që pronën ta vë mbi emrin e gruas. Këto janë disa nga ato. Do t'i detajzojmë edhe gjatë emisioni këtu, jemi kurështarë të dinë këto çështje se që kanë shumë rëndësi. Zonja Huruglica, si e shef Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, besoj që ju e keni dhe forumin e gruas në kuadrë të partisë, si e shifni këtë përparimin e kësaj çështje, si e shef Alianca gruan në politikë? Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me programin e vetë si drejtimi i ri, dhe forumin e gruas që në krye me kryetarën dhe gjithë
kandidate dhe antarët e kryesisë Aliancës Gruas Kosovës, ka para pa që gjithmonë të jetë prioritet edhe gruaja kosovare, femra kosovare në përgjithësi. Kështu që Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me programin Drejtimi i Ri mendon që femra në të ardhmë, si deri tash që gjithmonë edhe çdo femër mundohet të fuqizon rolin e saj, të unis prej asaj se edhe çdo nan e udhëheq e menaxhon një familje, një fëmijë, që thuhet nëse është një nan e edukuar mirë, do të kemi një familje të shëndosh, po do të kemi edhe një shoqëri të shëndosh. Andaj ne mendojmë që femra në pozitën e saj siç janë me ato përgjegjësitë e saj dhe në forum të gruas, me kemi menduar që gruaja femra në Kosovë të ketë shërbimet shëndetësore falas për fëmijët deri në moshën 18 vjeçare, të ketë kualifikimet bazë arsimimit të jetë në nivel me cilësi jo i politizuar, domethënë të kemë edhe femra që mendojnë se në çfarë drejtimi do të studiojnë ato, në cilën fushë do të përcaktohen bazë aftësive të tyre. Dhe kështu që me këtë programin tonë besojmë se edhe gruaja kosovare, femra kosovare në përgjithësi do t'i ketë ato të drejtat e veta për kualifikim dhe për vendimarrje aty ku e kërkon pozita e saj dhe vendi. Do të kemë rastin që sigurisht edhe më detajisht ta sqaroni pak. Këtu është edhe nisma Edona Shabani, sa kuptuam ekonomiste. Ekonomiste tash veç vjoj studimet master. Dhe çka thot gruaja në nisma? Nisma i ka dhënë shumë rëndësi të veçantë gruas, pasi që femra është shtyllë kryesore në familje. Kjo na ka bërë që të krijojmë edhe forumin e gruas të Kosovës, ku ky forum është organizëm politik i cili i asociohet strukturave të nismës për Kosovën, e cila i bashkon gratë dhe vajzat e Kosovës që të jenë antare dhe përkrase të nismës për Kosovën. Programi dhe veprimtaria e nismës së gruas për Kosovën janë në përputhshmëri me statutin dhe veprimtarinë e nismës për Kosovën. Angazhimi ynë rreth grave është fuqizimi real i grave dhe vajzave me mundësi të barabarta për të gjitha gratë dhe burrat, duke kthyer në realitet barazinë gjinore në çdo aspekt të jetës, duke krijuar zyra të ndryshme në mënyrë që t'i përfaqësojmë ligjërisht në drejtime të ndryshme. Gjithashtu Nisma për Kosovën ka menduar edhe për vajzat të cilat mund të jenë viktima të dhunës gjithashtu, dhe për vajzat të cilat kanë dëshirë të jenë pjesë e familjes në trashëgimi. Të allëm rastin pak edhe opinionistave tanë që një kështë të bënë nga një analizë shkurt, por edhe të parashtrojmë pytje në përbalje sot me platformat politike të gruas në politikë. Do t'i lepoja, mendoni se gruaja është e përfaqësuar ashtu si duhet edhe në ekzekutiv, po edhe në partitë politike në Kosovë? Në fakt, kjo çdo shoqëri i ka specifikat e veta. Tash mja kjo mjaft është vetë si fjalë është relative. Unë do të isha nisë prej pozitës femrës në shoqërinë tonë, e cila ka qenë tradicionale deri vonë, e islamizuar në kuptimin tradicional deri vonë, dhe roli i saj ka qenë dytësor. Viteve 70, ndoshta çekullit kaluam, fillon një emancipim, një shkollim i femrës pak më i sforcuar. Pastaj ka ndërprerje në këtë proces, por me një viteve të 90 apo ashtu fillon një hyrje në skenë e femrës, sidomos në politikë. Edhe pas lirimit e kemi një fazë kur femra me të vërtet fillon me u aktualizue, me marë rolën e vetë në shoqëri. Në parim, unë mendoj që aktualisht, shikuar nga aspekti ligjor, legislativi ka bërë punë të mirë, në fakt ka qenë nën përkujdesin e vazhdueshme edhe të organizatave evropiane, është monitoruar, do më thonë, nxjerrja e ligjeve, kështu që të drejtat e femrave dhe të drejtat e minoriteteve dhe të drejtat e fëmijëve, do më thonë, gjitha kategorive shoqërore cilat paka shumë jëndjetë rëzikume në këtë qësi,
e me, janë trajtu me vëmendjet veçante dhe në kuptimin ligjor nuk, nuk shonë dhe një penges esenciale që femna tjetë faktor i barabart në, në jetën tonë shoqërore politike në, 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 në këtë vend. Mirë po vjen një moment kur shfaqen dilema esenciale në shoqërinë kosovare rreth rolit femrës në, në të ardhmen. Unë nuk e shoh as të këtë problem as të mbrojtja e femrës, as të të drejtat e saj në, në shoqëri, sepse këto janë të rregulluara pak a shumë domthonë me, me rregullativ ligjor e mirë. Por kur vjen çështja e emancipimi i femrës si proces, ekzistojnë në shoqëri ide të ndara se çka do të thotë fakt emancipim për, për femrën tonë. Ka grupe shoqërore të ndryshme të cilat këtë emancipim e shohin ndryshe, me dallime esenciale, domthonë qoftë se kultura ndryshme, civilizime ndryshme nuk e shohin të domosdoshme përfshirjen e as të fuqishme ndoshta sa sa shihet në perëndim të femrës në shoqëri. Edhe kjo unë mendoj se bazë debateve që do të zhvillohen në shoqërinë tonë rreth kësaj çështje do të ketë pasoja të drejtë për drejtë edhe në vetë pozitën e, e, e femrës e gruas e, në, në, në shoqërinë tonë. Unë mendoj që janë bërë hapa të serioz për para në, në këtë drejtim. Nuk jam i thtari asaj që dikush të femrave duhet të ja japë të drejtat, jam i thtari asaj që femrat duhet të, si pas shkollës e emancipimit të tyre, si pas asaj se sa ato njënë nevojshme dhe të domosdoshme të kyqen në proceset shoqërore, aq edhe të njihen ato të drejta në, në një proces dhe një garë të drejt për drejt. E politika si politiku në shoqë si, si një garë, ku femra për mendimin të amë është femë është një po aq duhet tjetë e barabartë edhe me moshkullin, jo të ketë edhe të drejta për bindjen time në, në, në dëm të të moshkullit tash do të thosha, është një akteri politikës dhe duhet të hyjë në garë të drejtë për drejtë si gjithë tjerë, të respektuar ndoshta disa specifika që në atë garë ndoshta e pamundsojnë që të jetë e barabartë. Po, Visar, nga kondi gazetares kështu, si e shef këtë mundësin e implementimit programeve të atyre që ka parashojnë gratë në kodrët partive politike, por jo vetëm kodrët partive politike, por edhe në kodrët kuvendit, edhe në ekzekutive tjera. Dhe që, dhe sot, kemi pas një shpërdorim masiv të kuotave të grave, kuota 30% që të cila ka qenë për institucionet edhe kuvendin e Kosovës, ka qenë një shpërdorim i madhë, me të cilin është mundësu që të futen vetëm gratë të cilat kanë qenë më të afër ta me lidert edhe me njerëzit të strukturave të partisë. Është pa mundësu konkurenca reale edhe grave cilat të meritojnë me, me konë politikë edhe menoj që kjo kotë për 30% që e ka siel këtë përfaqësin qatë që jo dinitoz edhe jo real të femnave të Kosovës. Përfaqësuset kërësore sot femnave të Kosovës tu për Shqipej presidentës pjesa më e madhe e deputeteve, ministrave, janë ato që mas pak të reprezentojnë, dhe më thonë, femnat e Kosovës. Femnat e Kosovës nuk janë qashtë pameshme, me thonë, sa presidentja dhe sa në përfaqësuset tjera të cilat i kemë në si përfaqësuset femnat, sot edhe dikush që na i prezentanë si një farë vlere. Mene që presidentja e Kosovës mas pak të që dashë me konsideru vlerë, me një farë formë, mënyra se që shka ardha, shta e një farë turpi për neve, sepse ka dalë për një zarfi edhe ne ka caktu një ambasadori huje. Tiq këto është një femën e cila nuk prezenton edhe fakti që ajo vazhdimisht është, ka qenë pjesë e gafëve dhe skandaleve, të kalëzën që unë personalisht të një femën dhe Kosovë se di që nuk janë femën atë gafëve dhe skandaleve. Menoj që e pjesa që ka është po dheri tash është që kjo gjendje nuk ka shpresë që kome ndryshu. Për faktin që kuota për 30% që dhe të vazhdo të ruhet, edhe mendoj që është dashtë më ndryshu si që është ndryshu, si që u mërë vendim që të hiqen vendet e rezervume për sërb, edhe komunitetet tjera pakit që është dashtë më heqë edhe kuota e 30%, sepse mjaft është ka që përdor, edhe tash është dashtë me lani fargare e lire femnave, të cilat nëse arrin me marë vota, pse më zdëbanë edhe 70 ose 80% e deputetet dhe femra
kuvendin e Kosovës s'ka lidhe, në 70%, por tjetë një gare barabart edhe të mos ju pamunsohet që femrave cilat janë jashtë afërsis me lider të partive të mbesin jashtë erzidhe. Pjesa tjetër që tash për shohë dhe më dhe në shkëputjet shkurt këty në që a i thanë përfaqësuesit e partive politike, për shohë që do të rritet masa e këti shpërdorimi të kuotave favorizuese për gratë. Nëse vazhdojmë me atë planin që tha zonja prej LDK-s për që do të ketë kredi pakamata për femrat edhe që të kaloj pronësia në to, besoj që kjo do të jetë një farë dere e qelën për me shpërdoru edhe ma shumë këtë farë kuote, gjitha prunët vëqë administrativisht do të qitë në mëndë grave dhe do të kryojmë shifra fiktive cilat i kemi posë dhe risat 30% shi dhe ne edhim që ato femra 30% që ju në partit vete, po mre, ju në kuvendit këtu pas në partit vete nuk e kanë fuqin e 30% që në vendimarje. Pra kemi kryu shifra fiktive. Nëse jemi të interesum për me vazhdu me posë shifra, menoj që shifrat nuk është problem me i kryu dhe dhe të vazhdojmë. Deri tash nuk përshat një seriositet për jasë një partije në programet e tyne për me ndryshu strategjin e shifrave edhe për mjë dhonë për ime femrave mundësin edhe mundësin që ato me shprej fuqin e tyne që kanë dhe vlerën e tyne për me kontribu në politikë. Një diçka tjetër që më ka shqetsu gjatë kësoj kohë ka qenë reagimet e femrave edhe për këto, po du me dollë të pytja që kam, reagimet e femrave kur jenë shkel të drejta të kësoj gjininje sa i përket të krimeve të luftës. Ne kemi pas një reagim të një hoxha i cili i ka ofendu publikisht femrat dhe krejt femrat e në bashkë në qukë ndër mëla Irfanit. Kemi pas një tendencë të partisë në pushtet për mësë me të më shpërbly femrat e dhënume në luft. Edhe nuk është qukë asë një deputete me bo me organizu një protest. E ka qenë skandali ma i madhë që ka mujtë me ndodhë në raport me femrat. Me dhe thonë që ju nuk jeni viktima të përdhënimit dhe risa të janë të ndama dhe prej bura përshka këtë dhënimit ose nuk arrinë me i po fëmijët e tyre përshka që janë viktima të dhënimit, me ne që këtu ka mungu një reagim e i femnave në reagim që është dashtë me kontinitës dhe kjo pytja e më është për të trija përfaqësuesit e partive qka do të bërë një jutë nëse arrinë me orën për shtet për me sensibilizu të drejten e femrave për mu trajtu dignitet shumë të femra cilat kanë qenë prej krimeve të luftës o ato cilat kanë qenë dhënume. Mundë në lirërësht të pofilojmë nga jo, besoj që e kuptuat pytjen, nëse keni përgjigje, lirërësht mund të përgjigje. Veç, do ashtë ta me thonë që ndoshta, sepse pak nga kritikoj diku mirë, dhe diku filloj prapë me nga përkrat, dhe me thonë, sepse ndoshta është një për një diskriminim da i disa rasteve në raport me femrën, u mendoj se është shumë e lehtë, dhe me thonë, të mendohet se burit dhe gruja në kushtet sociale dhe politike duhet jenë të barabartë. Por përshka këtë, si që thejme se ne kemi disa ende konservative, disa pikpame konservative, nuk është e njëjtë, dhe me prapë është sfidu se ende kemi sfida për të kaluar. Pra ndaj, edhe unë mendoj po ashtu si jo, të pjesa e pare komentit se kuota ndo njëherë ka dëmtuar, sepse ka qenë më shumë numër sa cilësi. Të gjithë pajtohemi për atë. Me gjithë atë, unë mendoj se kuota duhet të ekzistoj, sepse kemi ende ko, na nevojtet ende një ko për të vedisuar si shoqëri, për të pas një ngritje të ndërgjegjes në shoqërinë tonë, në mënyrë që të heqim kuotën. Edhe ne jemi për të heqër kuotën, edhe ne jemi për cilësi. Beso që unë thash, ne duhet së pari ta mbrojmë vetën, ta afirmojmë vetën, ta fuqizojmë vetë vetën, e pas taj të kërkojmë prej të tjerve. Me gjitha të, dhe me thonë, LDK-ja me ndonë se kuota duhet mbahat dhe bile në listën për deputet, ne në listën tonë kemi dheri në 110, kemi dhe me thonë femra që shkon dheri në 20% gati kuota e përfajtësimit femrave. Me gjitha të unë mendoj se edhe në LDK-ja gjithmon kanë fituar ato jo me votën e kuotës. Po thua se gjithmon femra të ne kanë fituar në partin tonë me votën e tyre, jo me votën e kuotës. Ne kemi femra sot që përfaqësojnë partin tonë në parlament dhe që kanë fituar me votat e tyre të drejtë për drejta, pa e logaritur kuotën. Sa i përket, mendoj se gratë duhet, dhe me në roli i femrave, gratë të cilat kanë qenë të dhunuara dhe të maltretuara në gjatë luftës, unë mendoj se ajo me ligjin që është vendosur në parlament, i është amandamentuar ligje dhe është futur që duhet dhe më dhënë gratë të trajtohën ndryshe dhe unë mendoj se kjo ka arë si përkrahje të gjitha grave, ka arë dhe më dhënë si angashim e gjitha grave në parlament, sepse unë e di që partia në kushtet ka dashur të mëse për fillë këtë,
Megjithatë me angazhimin e grave, sepse kemi pasur një grup parlamentar të grave aty, të cilat mendoj se fuqishëm janë munduar të përfaqësohen gratë. Dhe nuk mendoj se ato gra që kanë qenë në parlament, një pjesë e tyre kanë qenë të fuqishme, kanë qenë zë i vërtet. Bile, unë mendoj se ndonjëherë ato kanë prezentuar më mirë se sa burrat në parlament. Po. Sonja Uruglica, u përmend këtu që kjo forca e liderit, lidhja me liderin e bën të mundshme edhe përfaqësimin e femrës në një formë pak kështu të themi në këtë gjuhën popullore me të njohshëm. A kanë aleancë për radhëmërinë e Kosovës këso tiparesh të tilla? Nuk mund të them se ka, deri më tash ne gjithë kemi qenë të gatshme dhe me bashkëbisedim me kryetarin, me liderin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, para prakisht ju them të drejtën se në fillim, spari është marë një forum i gruas, është marë me kuotën e graves dhe kush do të garoj në këto zgjedhje. Edhe në fillim, jenë marë vendimet nga gratë se kush do të dëshiron të jetë kandidat. Në manë ju vetë një herë keni marë vendimet, pas taj keni... Spashku me liderin dhe me kryesin e forumit grus. Që që femrat ato që kanë ndi një vetëbesim, kanë qenë të gatshme dhe kanë paraqit kandidaturën e tyre në konsultim me kryetarin dhe me kryesin edhe të forumit të grus, kemi arë në vendim që edhe femra edhe në aliancë të vazhdojnë me atë kuotën 30% dhe si që e keni pa dhe jo, kemi pas një deputetet tona shumë të zëshme, parlament, gjithmon, veçanti zonja Donika Kadaj, gjithmon ka qenë e zëshme, ka mbrojt drejtate grave dhe ka qenë pjese e ndryshimit amandamente për ligjin e drejtate grave. Po, Nisma, si e shef të shkjetë qështin, ju e një subjektiri politik, por me background të fëqishëm të liderve të juaj dhe pjestarve të tjerë, e shofëm që ju i një rejë dhe ju kalon rasti që t'jeni pjesë e listës. Si është trajtuar kjo qështje, a ka pasë kriteriumet veçanta diçka në Nismë për qështje të kësaj kuotës për cilin po flasën të gruas? Fakti që unë jam kandidatë e veç tregon që Nisma i ka dhënë shumë rëndësi të rinjëve dhe femrave, grave, të cilat kanë guxim të jenë pjesë në kontributin për shtendërtim të Kosovës. Sigurisht që unë mendoj që Kosova duhet të ketë 50-50 barazin, jo 30%. Besoj që ka shumë femra intelektuale në Kosovë të cilat mund të përfaqësojnë denjësisht vendin e tyre, me meritat e tyre, me moral dhe dinitet, dhe kjo nuk duhet të kufizohet në një 30%. Femrat mund të jenë vendimarse në legislacion, në të gjitha kriteret të cilat i ka kuvendi Kosovës. Deshta mu lidhë me përgjigjen të cilin e bëri direkt për ne, në lidhë me femrat viktimat të dhunës. Nisma për Kosovën ka dhënë një hapësirë të veçantë për femrat të cilat janë viktimat të dhunës, duke i bëri integrimin e grave dhe vajzave të cilat janë viktimat të dhunës, qoftë të luftës apo pas luftës, pasi që dhjetë që dhunan të femrave nuk kanë dalur edhe pas luftës dhe deri më tani, në përmjet ofrimit të banesave sociale, punësimit, formimit profesional dhe ndimës në shërbime sociale. Jo rastësisht e thash që do të formoj një zyrë ku do të ofroj shërbime për gratë të cilat kam të shirë të jenë trashëgimtare në familje, të cilat në Kosovë kjo veti veç mungon dukshëm. Femrat nuk janë trashëgimtare të familjeve, pasurin e familjes e trashëgojnë vetëm me ashkujt, kjo është që është jetë e cila bët drejt për drejt diskriminim dhe femrave. Po, të këthemi të ju, zonja Dibra, Lidha Demokratike e Kosovës ka qanë dhe është parti tradicionale dhe institucionaliste. Këto që i thatë në fillim që ka të bëjmë e dhatë një përshkrim të asaj se si ka qanë femra dhe si dëshërën sot jetë, ne kemi parë në Parlamentin e Kosovës edhe përfaqësimin e gruas në kuadrët Lidhjes Demokratike të Kosovës. A mendoni se ato kanë qenë mjaftueshëm të prezentuame dhe kanë ngrejë zërin në çështje të caktuara, apo për këto çështje do të pyetet lideri apo shefi i grupit parlamentar dhe pastaj të përcaktohet për një temë të caktuar në parlament apo në ekzekutiv, kudo qoftë?
Unë e thash, domethënë, e bëra një histori qëllimisht për të treguar se jemi një shoqëri, siç thash, megjithatë LDK-ja për bazë ka traditën, familjen, vlerën, moralin, fen, të gjitha ato të drejta. Atëherë sigurisht edhe vendi i femrës këtu është gjetur më relaksues ndoshta ndonjëherë për neve femrave, sepse gjithmonë duke u bazuar që këto vlera janë vlera të mirëfillta aty ku edhe femra e gjen më lehtë veten, edhe LDK-ja ka pasur një ndoshta një hapësirë më komode për neve për të ndier më komode. Unë mendoj se nuk e kemi mendoj se un kam qenë edhe jam edhe këshilltare në asamblen në Kuvendin Komunal të Prishtinës për dy mandate. Prandaj po flasë prej periudhës prej pozitës Kuvendit Komunal, sepse kam parë edhe pozitën e gruas në parlament. Mendoj se kur ka qenë nevoja për të përfaqësuar si gjeni dhe për të mbrojtur të drejtat e gjinisë femërore, atëherë kur është kërkuar dhe kur është dashur, unë mendoj se nuk ka munguar asnjëherë për krahja e mjaftueshme që është dhënë në çdo raport, domethënë. Megjithatë, unë them se si unë dhe të gjitha ne në LDK mendojmë se ne nuk kërkojmë përkthelje përçmuese apo tolerancë false. Ne jemi ato që kërkojmë drejtësi dhe që kërkojmë ballafaqim. Sepse verdikti i votës në fund të fundit e dim që është detyrim dhe duhet të kemi një përgjegjësi të detyrim ndaj asaj. Ai thoni këtu në organet e partisë, kështu që po i thoni tash. Po, këto i them edhe në organet e partisë. A është edhe te ju kështu në Rulica? Besoni që i kam thënë edhe kryetarit se në tubime kur çkan duhet të konsultohet me neve, na ta përfaqësojmë edhe ne atë grup atë së bashku me liderin dhe gjithmonë kemi pasur. Dhe ka përçafuar këtë ide të juën sigurisht, a? Në atë kuptimin ka pas një bashkëbisedim dhe një mirë kuptim që edhe ne femrat të jemi pjesë e tubimeve, pjesë marje në grupe punuse, po kudo që është desh të prezentohet programi i ri. Zoti Limaj e ka këtë qasje ndaj jush si një lider shumë karizmatik? Zoti Limaj e ka një qasje shumë të mirë ndaj grave, do me thoni ka dhënë hapësirë që të jenë pjesë e partisë edhe në propozime dhe në vendimarje, Nuk propozimet nuk bëhen dhe vendimet nuk mirën vetëm nga burrat në partinë tonë. Një zë shumë i fuqishëm në parti, jemi edhe ne gratë, të cilat jemi pjesë e partisë. Kemi, si që thash, kemi forumin e gruas, kemi edhe antare të kryesisë që janë gra, dhe të cilat përfaqësojnë shumë denjësisht të gjitha gratë e shtetit Kosovës. Po, Fadil, po shofëm kështu një përfaqësim dinjitos, themi edhe me një farë pragmatizmi, a mendonë se është kështu krejt edhe në kodrët organe? Në faktë, politike vërtet janë disa politikane femra, politikane të fuqishme, që janë prezente në media dhe janë prezente në vendimarja dhe lobojnë për mes tjera shë dhe për të drejtat e grave. Ajo që thash më herët, mendoj që e meriton me ju rikëthyve, si do mos emancipimi, roli emancipimi femnës. Pari mështë jam kunder kuotave në parlament. Jam kunder qëfar do kuote e cila kufizon në barazin e gjinive, edhe barazin e qëtetarëve para ligji. Po është, shoqërit bashkëvore kanë zjerë mekanizma që i mbrojnë ose i afirmojnë të drejtat e komuniteteve të ndryshme, në këtë rast të bazuar në gjini. Janë në shoqata të ndryshme, janë është mekanizmi referendumit i cili nëse është ndonjë ligj i cili i shkel të drejtat e një kategorie shoqërore, ai disa çështje mund të qiten edhe në referendum. Mendoj se ka mjaft mekanizma në shoqëri të cilat e bojnë të panevojshme këtë mekanizmën e kuotës. Unë mendoj se kjo eliminon garën, unë mendoj që edhe kjo oferta juaj në këtë rast e LDK-së është e risi për veshën të pranda edhe për komentoj, pa parimesht mendoj se është e leqme. Aqësa është e leqme edhe që edhe kriministi ju ofron studentve leqime të ndryshme, madje disa humorist kanë thonë që edhe të mohim provim vend tyne. Unë nuk mendoj se duhet me u favorizua femnat në këtë formë, po kjo është vetë mendimi personal në këtë drejtë. Unë mendoj se pashtu kjo e cenën atë barazin para ligjit për cilën folëm. Unë mendoj se kjo duhet tjetë zxedhje lirë. Dhe të thëtë nuk duhet të specifikohet. Kredit pa kamatë në fakt janë diçka
që prek një tem kaj tjetër, edhe ma esenciale se kjo për cilin për folim tash është qështja e kamatave në disa kultura, në të, ku disa kultura pretendojnë se kamatat janë diçka e gabuar, diçka që në një shoqëri demokratike, domethënë diçka e cila duhet të hiqet në fakt nga shoqëria. Sidomos kur fjala për bankat islame, për shoqëritë islame, cilat pretendojnë se kanë rregulluar këtë çështje në mënyrën më të mirë. Por mendimin tim ajo e rënon shpesh herë edhe bazën e vet kapitalizmit si edhe demokracisë si rënë. Kështu që nuk mendoj se është diçka e cila me cilën ndoshta do duhet eksperimentu. Unë përbindjen time ndoshta edhe jam gabim. Zonjusha nga nisme e shtroj qështin e trashëgimis pronës. Në fakt, kjo me ligjë është regullu me mirë. Me ligjë, çdo fëmi e trashëgon pronën, do mon bazat barabarta, është qështje tjetër tradicionale, do mon tradita. Në këtë mënyrë të hapën zyre të cilat do të kryin shërbime falas për këtë rast. Po, kjo pse jo, shoqata të ndryshme deri tani nuk kanë ekzistuar apo janë kanë funksion vetë. Po, nuk kanë funksionuar. Kjo është rregulluar me leg mjaft mirë dhe është mund të organizojnë grupe shoqërore. Ligji është i formuar mirë, po nuk funksionon. Po, mund të organizojnë grupe shoqërore për krahasje, domethënë për në këtë drejtim dhe kjo është keq si legjitime dhe mund të ishte këtë shumë e dobishme ndoshta për shoqërinë tonë. Po në fakt, prapë po vim të e që thamë ajetë se qka konsiderohet emancipim. Për shumë, kje në Turqi ose në disa vendje, kje levizje kajtë që qojnë në drejtim të kundërt, që kërkohet që femra të hjeset nga puna, që s'ka nevoj të pënoj, që femra dhe më të merë disa drejta që në botën bashkore janë të arriturat civilizuese për femra. Po këto debate, sot ende nuk e nështë fëqishme të nesat, do t'jenë pas, mendoj pas, një kohë edhe do të deshemi drejt për drejt me to dhe do të detyruemi si shoqëri të marim vendim. Përcaktohemi, do me thonë, për këtë qështë edhe në këtë drejtim roli i fermës do tjetë shumë i rëndësishëm. Ke dilemat për shambull me kandidatët femrat në komunin e Gjilanit që ishin për shambull për gjatë zgjedhjeve, që a insiston të drejtë në pasurim në drejtëve të femrës drejtën për shami, për shami, ose në shkolla. Dëmonë, këtë këto unë i shosi qështje qëka ne si shosi konsiderojmë emancipim. Qëka femna jo në konsiderojmë emancipim, në randë parë. Edhe unë mendoj që në kuptimin legjor, në kuptimin e normatives, ne i kemi arrit ato standardet civilizuese evropiane. Por është qështje se sa si do të arrim na që të mobilizojmë vetë femrën që këto drejta të shfrytëzojmë maksimalisht, ose që të zhvilloj procesin drejtimin që aje me ndonë se është në interes të sojnë. Prapë, po lidhëm është qështje emancipimit, asoj se qka ne konsiderojmë emancipim në këtë qështje. Insistojnë në barazin e qytetarit për ligjit. Femrë është qytetarë në randë parë me specifikat e veta. Po, do të marëm para se të kalojt e visuarit dhe nga një mendim, prej është përfilojmë nga ju, nga Nisma. Kemi posë adërime të fuqishme kështu në partit politiket të femrave në këtë periudën edhe para fushatës, si në partin demokratiket Kosovës, në lidhen demokratiket Kosovës, po dhe të ju, edhe në leonës për ardhëmërinë e Kosovës. Si shifni ju këtu nga kjo prizme juaj e gruas kur në parti hynë një, të themi kështu, elefanti fuqishëm, dhe si ndihin vehtën gratë të tjera të cilat janë pjesë maheret e organeve partijake? Po, përderi sa ato indrojnë partit, aderojnë në partit tjera, ndoshta nuk mund të jenë në përputhje me parimet e partijisë të cilat ishte më parë, dhe këto mund të jenë arsyet kryesore pse bën aderimet, ose ofrojnë kushte më të mira në bazë të programit të partijisë tjetër. Mirë po, aderimet gjithëherë janë të pranueshme dhe bëhen në të gjitha shtetet ligjore. Femra e cila e konsideron vetën e fuqishme, mund të ndroj ndoshta partin, mirë po nuk i preferoj këto aderimet e shpeshta,
sepse përderi sa je me vitet të tëra pjesë një partije, ndoshta familiarizohesh më shumë, dhe nëse nuk i ndikem në partin të cilën je, ndikem ndoshta në ndrym të programit apo në supozime, atëherë aderimet mund të jenë vetëm humbje. A mund të jetë sfera interese? Sfera, besoj që pikat kryesore mund të jenë edhe këto, sfera të interesit. Edhe si e një në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, kur ka aderime të grave, të femrave, por nga shoqëria civile e tjera e tjera, dhe marrim pozitë fuqishme në parti për shemb. Po vetë fakti që ne po dojmë e bo ndryshime, pse jo edhe ato aderime të reja, pse mos me i pranu, vinë me kapacitetet të reja dhe Aleanca është e gatshme për me pranu më thonë antarë tri, edhe normal që ka një bagazh të mirë të përvojave tyne. Besoj që s'po hezitoni të thënë realitetin. Si e ndjen vetën, dikush që është 20 vjet në parti politike, dhe tash një grua, për shkak se ka një biznes të fuqishëm, apo ka punu në një shoqëri civile, ka rezultat, dhe vjen drejt për drejt pa kaluën e për organet partisë dhe bëhet nën kryetare e një partije politike. Që është të kanë shkollë dhe burra, ma herët, sot së në i fasë. A shpër i pëtja atë të për gratë, apo për gjithësish për shoqëri tonë? Në përflasëm për gratë në këtë rast. A për gratë. Pra, aty se kemi pasur raste të caktuar me çdo parti politike. Në këtë parafushat, ka ndodhur dhe për me meshkuj, për sot është tema e grave. Si e njën vetë njeriu i cili ka dhënë një kontribut shumë të çmueshëm, me vitet tëra dhe tash vjen dikush edhe hyn edhe bëhet në kryetar apo antar i kryesisë, dhe si e një vetën, për shembull, jo në lidhje demokratike të Kosovës. Pa i kalu ato çështjet e organeve partijake. S'po duhet të bëhet pyetja ndoshta pse është bërë në kryetare apo diçka në bazë të vlerave, meritave apo çështjet tjera. Po mirë, ju jeni këtu që ta shpjegoni këtë çështje. Unë e moj mendimin tim për vete. Unë mendoj se aderimet gjithsesi janë të mirë së ardhura dhe unë mendoj më kujtohet një fjalë e Marilyn Albright, më duket e ka thënë se gruaja që nuk e përkra gruan e ka jetën në ferr, e ka jetën në ferr. Dhe unë mendoj se ne asnjëherë nuk bëm, sepse unë shoh që dhe mesin e neve grave ndonjëherë hezitojmë ta përkrojmë njëra tjetrën. Ndodh, ndoshta jo fort shpesh, megjithatë ndodh. Unë mendoj se aderimet e reja, çfarë do qofshin ato që sjellin risi në parti, mendoj se duhet përkrohen. Nuk duhet ne të hezitojmë të mendojmë se ne jemi këtu që 25 vite dhe nuk duhet lëshojmë pe për dikë që ka ardhur tani. Nëse e meriton dhe është cilësore, ardhja e re, prurja e re, e ka vendin aty sigurisht ku duhet ta ketë. Edhe unë mendoj se kjo duhet mirë sikur brenda një familje. Në një familje lin një fëmijë i ri. Dhe një fëmijë i ri me kohë merr një pozitë ndoshta pak më të rëndësishme se sa një tjetër. Dhe xhelozia që do të ketë brenda në familje do të shkatërrojë, do të ketë probleme dhe përçarje brenda familjes. A ka kokë xhelozish? Nuk ka. Ne kemi një familje dhe nuk e mendojmë se duhet. Mirë, po të vesëm disarin për këtë çështje. Disa siç mendon ti, a janë nga prizmi gazetares, ka janë pa kështu çështje thonë përfaqësues politik? Po në thash, ndoshta më edhe më pas gabim, po nga ajo që kam punuar është që pjesa dërmuese e femrës që sot janë politik, janë ato për shkak të afërsisë me liderët ose me struktura drejtuese të partisë. Dhe nuk është që rrjedhin natyrshëm prej që nisin prej mahallës të vetme të bu vota dhe me dalë deri te me shkon kryesi të partisë. Gjithsesi ka përjashtime, por flas nga ajo çam duket më në pjesën më të madhe çka dominon. Aderimet që i kemi po, dhe one nuk e hezitoj me i thonë me amën, dhe pse nuk është për dëkëja këto aderimet e natyres që shka qenë Margarita Kadrio, janë skandaloze dhe shkele e demokracisë me dy kam. Kemi po së aderimet tila dhe në partit e tjera, edhe gratë e tjera i kemi po cëllat kanë heshtë. Arsia pse kanë heshtë gratë është sëpse potencialisht edhe pjesa atyne që është dashtë me full, kanë ardhë paka shumë njëtë mënyrë, me afërsi me liderin ose me afërsi me dikën tjetër edhe e kanë po të vetën të pafuqishme për me reagu, për me mbrojt kontributin e tyne. Unë personalisht i kam thirë gjitha gratë më të fuqishme të PDK-s, kur ka aderu Margarita Kadrio dhe i kam thonë amën e me në dhonë ka një komend, kanë thonë kjo është veç pozitive. Edhe që shmërët me konë pozitive, me bonën kryetare dikën e cilan një ditë për para, ose për më një qatë ditë që ka aderu është bonën kryetare, edhe disa gratë cilat janë PDK prej vitit, prej themelimit për PDK-s, e kanë po vetën të pafuqishme me kundërshtu liderin. Pra, fakti që ato nuk mujnë me kundërshtu liderin kur ja bjen para hunve dikon, të kalzën që ato janë të pafuqishme për me mbrojtë dhe drejtat e grave cilat kanë mi përfatësu me votën.
Qysh më një gru me prit që një gru tjetër e cila është e pafuqishme me kundërshtu liderin kur ai merr vendime autoritare, këmë e përfaqësu nesër. Nëse prap është duke përfaqësu interesin e grave dhe lideri del kundër interesave, sigurisht që kena me pa edhe votën ose grua e cila i përfaqëson 5000 ose sa gra, këmë kanë sipas si lider, në përputhje me idenë e liderit, pa i marë parasysh interesat e grave. Këto da kemi pas prapë për lidhën të rastin njëti, kemi pas rastin kur gratë e dhënume në luft. Të më thënë, gratë e PDK-s kanë votu karshi liderit, me gjithë që ka qenë interesi i grave për më uzbarë. Unë kërë përmena faktin që ato gra, të më thënë, janë edhe sët përsekutume, nuk përflasë që ato dhe të marë një pagë. Problemi nuk është të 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 paga. Qështë jashtë qështë mi këthy njëtë? Ato e në hije, në shoshnin tonë, e cila sa do pagë me marë, ajo nuk e gëzën të drejtën për me jetu. Ajo njët me faj, përshkak që i ka ndodhë një krem. Ka qenë prej një krimi, përshkak të paafësis të burra për me mbrojt. Edhe sot prapa e dukë muni si mëkatare, para kësë është një, e cila në fund ka vendosë me do vota me dur, mi a dhonë një farë pagë. Pra, gratë, ajo të kërë e bona pyte në që këne me bo për këtë pjesë është që që këne me bo për mi këthy një jetë. Mire përmeni nga zonja nga nisma që ka dhe gratë dëmdojnë jenë pjesë e dhunës kësaj shështë një edhe mas lufte. Pra, që ka dhëtë me bo këto gratë për mi këthy një jetë këtë kategoritë përsekutu me shështë nisë, e cila është dëmdojnë edhe për shkakt luftës edhe për shkakt pas luftës, për shkakt një shoshnje që jenë që shjemë, ne du të me pranu që i kemë problemet e tona, edhe jemë një shoshnje cila jemë ka reformohem, kemë jetu për afro një shekull me një do regula tjera, ku femna ka qenë pronë për mu shita dhe për mu ble për nevojat babës, edhe nuk është qa që letë për mu ndryshu gjithë shka, po praktikisht partit, të më në është asë i pytje për këto, praktikisht që ka kanë me bo që këto femnat të cilat jenë prej e dhunimet si të luftës, si të pas luftës me i këthy njët. Programet e ty në konkrete, nuk përflasin për me forë në kuvend për to, po në teren që kanë me bo për to. A mundemi të morëm një përgjigje? Me kolegën të. Në fakt, pse vetë vetë ju me qenë skandalozë kyqe e Margarita Kadrija? Nuk e qujti skandalozë kyqe. Është një periudhë e hyres fëshatë në garë, edhe aj, zëtënia, donë si në ditë grave, miranisa dhe kandidatë cilët kanë me marë pojena ma shumë edhe kanë me marë vota ma shumë edhe kanë bo negociata. Po, a shkelje statutit partijës, Fadil? Po, ajo është që është jetu në emrançme. Jo, nuk është që është emrançme se statutit është në KCZ. Është. Ajo është thirën statut partijës. Ajo është që është jetu në emrançme, është që është negociatave. Unë mendoj. Ajo ka bo negociata me askën, me vetë vetë. Kuptu se kanë penrën. Me këta njerës që përsjel për me marë vota e penrën disa njerës cilët ju kanë korruptu e necjesi për gjatë ty në 5 vjetëve, që kanë bo punë të kësia gjatë ty në 5 vjetëve dhe po dëmë u distancu për ty në. E shtetarë do të me qenash me kujtes të mirë dhe me denu me votë këte. Për ndryshe, në të gjitha partit ka posë negociata, ka posë se cili dënë në garë me i qitë kandidat që i silin vota ma shumë. Edhe shtrojnë qeshtje pe kondit femënave, për shumë pikrish me marë votën e femënës, edhe kjo është krejtësisht legjitime, edhe pse për shumë asë parolës që sloganit që thati më erët që femëna që nuk e përkra femënën, munën edhe moshkët me përgjerë moshkullë që nuk e përkra moshkullën edhe kjo është në rodë dhe shka kajt tjetër. Po, me zate është legjitime, nëse një kategori shëtësërore nuk ka qenë aktive në votim, me mënu me tërhesh me diska atraktive, edhe me fut në proces në votimit, edhe me marë votimit. Do të shkojmë një blok të reklamave dhe do të themi një tem pak më ndryshe sa i përket çështjes së përfaqësimit të femrës në ekzekutiv. Shkojmë një blok të reklama. Elegante, me stil dhe karakter.
estetic dhe funksionalitet. Me mekanizma të përsosur nga blum. Kuzhina moderne familjare. 5 vjet garanci. Luxury in your home. Delta Finance, qendra numër 1 në Zvicër për kredi dhe hipoteka. Jemi të shpejt, korrekt dhe diskret. Kredi për blerje, ndërtim ose rinovim të shtëpisë. Kredi për vetura, kredi për pushime. Tek ne kredia është e sigurt dhe me kushtet voliqme. Për 10.000 frank, paguan një kamat duke filluar nga 630 frank në vit. Delta ju ofron siguri dhe sukses në jetë. Shpejt, korrekt dhe diskret. Delta Finance. Pije, me mak mirën shije Nuk e ndronë kur nëse veç i bjenë fije Gjithmon ka një tip Ma e ka vetja Energy full Sa her të mer etja Sa her që po pi Po nina maj forti është e përshtachme Për qfar do sporti Për tri e për djetër Kejta ta man Ta ban Kosovën Kejta Amsterdam Shia ma e mirë është që ty ta kona E ko Prishtina E ko Tirana Në shumice pakit Veç që po do pije Bë 52 Se kjo o numër Yo. Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngrohje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Partneri juaj për cilësi. Lulishtja Labi. Ka të gjitha llojet e luleve, drunjve, bredhave për interjer dhe eksterjer. Sjell pranverën në shtëpinë tuaj. Lulishtja Labi me adresë në magistralen Prishtin Perizaj. Shikoj se dashur, jemi kthyer në Antipod me temën gratë në politikë dhe siç e paralajmërova, do shkojmë me një pyetje që ka të bëjë me juve, por edhe në të ardhmen si e pritni. Kemi shumë agjenci të ndryshme qeveritare, kemi edhe Postën Telekomin e Kosovës, kemi edhe Trepçën, kemi edhe shumë ndërmarrje të tjera. Si mendoni, çfarë përfaqësimi ka femra në këtë pozitën ekzekutive të vendimmarrjes prej drejtorit e zavendës drejtorit e tjerë, nëse keni parasysh për çka është çështja, besoj që kishim i dhonë një pasqyrim për këtë çështje, jo vetëm për ne këtu, por edhe për opinionin. Po fillojmë nga ju. Unë thashë që ndoshta ende kemi nevojë si shoqëri për ta përkrahur femrën, por gjithsesi gjithmonë duke menduar se ne së pari unë për personalisht e përkas një femrë që duhet të zgjidhë luftën për të arritur deri te qëllimi i saj, domethënë për prosperitet dhe për sukses në shoqëri. Prandaj unë mendoj se së pari duhet janë ato femra që zgjedhin këtë mënyrë që të luftojnë për të arritur qëllimet e tyre. Por unë nuk mendoj se nuk kemi femra të përvajtura dhe sepse ne kemi kryetare në Komisionit Qendror Zgjedhor, kemi zonjën Daka, kemi presidentën e vendit femër, kemi ministre femër, kryetare komunësh, por kemi ne brenda partis, kemi nën kryetaren e partis, kemi të gjinisë femrore, kemi shumë drejtoresha të shkollave, apo zëvëns drejtoresha, unë vetë personalisht kam udhëhequr për 4 vite, kam qenë zëvëns drejtoreshe një shkolle, në Prishtinë. Prandaj unë mendoj se ka, megjithatë jo mjaftueshëm, nuk mendoj se ne jemi kënaqur sepse unë mendoj që aty ku udhëheq femra,
u thesh më mirë, u thesh më pa korupcion, pa nepotizëm, sepse si gjeni është e trajtuar dhe e krijuar në atë mënyrë që ajo u thesh më me zemër, u thesh më mirë, sepse ajo mendon sikur për shembull unë në shkollë po flas dhe shumë gra të tjera kur marrin ta udhëheqin, i marrin edhe ata fëmijë si fëmijë të tyre ndoshta. Prandaj mënyra se si ato fillojnë të udhëheqin janë më të përgjegjshme ndaj punës, ndaj shumë përgjegjësia është shumë e madhe tek femrat sesa tek meshkujt. Perceptimi në opinion zonë Horulica është që pak ka femra në pozita vendimmarrëse. Kështu është një perceptim që ne gazetarët e shohim. Ju vini nga shëndetësia, nëse unë nuk ka bëjë. Si qëndron puna në atë pjesë të sferës, edhe pse ne dje kemi pasur temën e shëndetësisë, por nuk po ju pyes për shëndetësi, por për vendimmarrje. Për arsye se në ÇKUK nuk kemi pasur mundësinë kur të shohim një grua që të jetë drejtoresh. E vërtetë është që në ÇKUK nuk kemi një drejtoresh ekzekutive, por në bordin ekzekutiv është drejtoresha e infermierisë që menaxhon dhe udhëheq mbi 2500 punëtorë shëndetësor, do të thotë nivelit mesëm dhe të nivelit lartë edhe universitar. Ndërsa në ministri kemi kryeinspektorën e shëndetësisë, është një pozitë me të vërtetë e lartë, kemi kryeinspektorën sanitare të Kosovës. A do të luftoni më shumë për përfaqësim më të fuqishëm, për shembull në emën të Aleancës, nesër në qeveri apo në parlament? Pikrisht për atë edhe e kam zgjedh këtë drejtim që me të vërtet të kandidohem, sepse në sistemin shëndetësor nga pozita ku vi, që jam shef e divizionit infermieris, në Ministrinë Shëndetësis është një armat e punëtorve shëndetësor në sistemin shëndetësor dhe gjithmonë femra edhe infermieria është marë si krahu i djati mjekut, por gjithmonë është thënë se infermieria pret detyrat nga mjeku. Fatmirësisht, infermieria tash me edhe me kualifikimet e saja, me avancimin profesional që u kemi mundësu, ato janë baraz me mjekun, ligjërojnë baraz me mjekun, ligjërojnë para mjekve, udhëheqin, dëmë thonë, klinikat dhe i menaxhojnë gjitha programet për shërbime në institucione shëndetësore. Që me këtë drejtim tash, mendojmë se edhe infermierët duhet ta kenë vend, rolin e tyre ashtu si që kanë veç kanë fillu që kenë vendimarse dhe të jenë antare të bordeve ekzekutive. Në gjitha institucionet shëndetësore mund t'ju them me qëto kusht se 70% e femrave janë udhëheqëse. Po mirë shumë, nëse është kështu, në rregull ti. Po, edhe ne si parti kemi thënë, domethënë nga lideri jonë është thënë dhe është proklamuar që do të kemi zëvendës kryeministre, po do të kemi edhe deri në 6 ministre, domethënë fare. Po e ka proklamuar nëse bëhet kryeminister. Po. Do të bëhet, do të jetë. Nga ajo që pam prej programit juaj, është shumë seriozisht e keni marrë këtë çështjen e përfaqësimit të gruas, nga ajo që ka e thatë ju zonja Shaboni. A besoni se kjo platformë, ky program i nismës mund që nesër tjetë edhe pjesë e qeverisë në ekzekutiv, kështu si që keni para po? Po, kjo mund të jetë pjesë e qeverisjes. Kjo platformë i ndihmon gratë e Kosovës që të marrin guxim dhe të jenë pjesë e legislativit në një nivel më të lartë, sepse gratë tani dihet që janë në nivel i ulët në legislativ. Edhe pse kemi gra në disa vende të caktuara, mirë po është në një përqindje shumë të vogël dhe dikon edhe mund të numëron në gishta numri i grave në legislativ. Nisma do t'i përkra gratë, do t'i jep vullnetë që të ngritin zërin e tyre dhe t'i jenë zëj fuqeshëm në vendimarin në legislativ, të marrin guximin të kërkojnë të bëhen pjesë e legislativit. Po, zonja Dibra, në këtë aspektin arsimor, në konceptin e programit për arsim, a është e përfaqësueme gruaja në LDK mjaftueshëm në segmentin e arsimit ku e keni? Grupi eksperteve të arsimit. Unë jam pjesë e grupit ekspertëve të arsimit, kështu që ka dhe të tjera që jemi pjesë e grupit të eksperteve. Mendoj se, po thuaj se në grupin e arsimit jemi ndoshta 60 me 40 të përfaqësuara shumë mirë edhe nga femrat. Dhe jemi një zë i fuqishëm dhe kemi pasur rol vendimarrës në hartimin e projektit për arsimin.
Dhe në momentin kur liderit apo shefit grupit për këtu e qështë ja prezentoni këto, a ka hezitime pse këto për thët gruja nuk për thët burri? Jo, unë për ju thëmë me shumë sinceritet, që ne, unë, mbranda partisë, asë njëherë nuk e ndjej vetën se ne si femër po prezentojmë diçka dhe mirët si me hezitim. Për, ne ato i kemi, mdoj pëse këto kufi në partinë tonë janë të zhdukura, për çka mendojnë se ne në shoqëri duhet të ndryshojmë të gjëra. Unë them se unë kam pas, unë kisha rastin të kem, jem 2 mandate në kuendin komunal, asë njëherë nuk kam pasur rastin të aku të nëmër të shefit të grupit parlamentar apo të liderit të partisë të na të rriqet vërejtja se nuk duhet të flasim diçka që kemi të bëjmë me përkrajen e gjinisë femërore. Kjo nuk ka ekzistuar, unë ende nuk kam hasur një gjë të tillë në partinë tonë, këtë a tha me shumë sinqeritet. Mu sinqerisht po vjen shumë mirë që jeni shumë me pozitivitet dhe shpresojmë që kështu do të jetë edhe nesër në pas zgjedhjeve natyrisht. Zonja Horuliksa, kështu fjala në opinion thuhet se lideri juaj e mon fjallën. Dhe në këtë aspekt, në bashkëbisedim me te dhe me të tjere të cilët jeni aty, a ka diçka që ju thot kjo bën e kjo nuk bën, dhe a ju shkon fjala deri në fund kështu kur jeni bashkëbisedim me te? Si antare e këshillit qendror në aleancë, gjithmonë, çdo debat, çdo diskutim, çdo informim që është bë, gjithmonë lideri jon i aleancës, zoti Haradina, gjithmonë ka kërku edhe mendimin ton. Dhe gjithmonë e ka marrë parasysh edhe... A implementon atë mendim quin kur e merë për jush? A fut në... Kur t'jemi të fuqishme na, po. Po, mirë shumë. E dona është e ju kështu, edhe pse ndoshta nuk keni pas parasysh se nisma vonë u themelu, erdhën në zgjedhjet, a ekziston edhe te ju kjo? Nisma është e vërtetë që është themelu vonë, mirë po kemi pasur takime të shumta me këshillin, dhe po, si që thash edhe më herët, që fuqia e gruas në nisma është shumë e lartë, dhe janë pjesë e fuqishme, janë përfaqësim i fuqishëm i të gjitha grave kosovare. Dhe propozimet tona të cilat janë bërë aty, i mirën parasysh gjithëherë edhe nga zoti Krasniqi dhe nga zoti Limaj, po edhe nga të gjithë antarët e tjerë të kryesisë. Nuk jemi vetëm numër, jemi me të vërtet fjalë dhe përfaqësim i denjet. Mirë shumë. Vetëm të shtoj edhe po? Ne kemi ndëgjuar si shoqëri dhe liderin tonë, për shembull Isa Mustafën, zotëri Isa Mustafën, kur shpesh e thotë se gruaja do të ketë një rol të rëndësishëm në shoqëri, me marrjen e pushtetit, do të thënë me udhëheqjen e LDK-s. Dhe kjo është e vërtetë, sepse ai na thotë edhe neve shpesh se ju do të jeni një zë i fuqishëm. Dhe ajo është që do të kemi edhe cilësi brenda edhe grave, përbërjes së grave brenda LDK-s. Unë e them se jemi pajtuar shumë herë se për shembull gruaja është sikur në shtëpi. Nëse një grua del nga shtëpia për të kryer një punë, lë keq edhe burrin, edhe fëmijët, po dhe shtëpia ndihet keq. Edhe një shoqëri e tërë, momenti kur nuk është gruaja nuk funksionon si duhet, sepse ndihet keq pa grua. Po pse është kështu? Vet natyra ka krijuar të tillë. Vet natyra ka krijuar të tillë. Fadila pajtoheshti me këtë se ndihet shtëpia keq kur nuk është dora e gruas ato. Ajo që tri domat e nderuara thanë është që lideri i tyre e merë parasysh gjithmonë edhe mendimet e tyre. Domthonë, lideri i tyre e merë parasysh mendimet e tyre. Femra jonë për bindin të tjeve... Këto pitu me falë metafore, po në duke. Besoj që në teksti... Po, po në kuptohet. U kuptohet. Për neve që jemë këtu prezente, e ka fjale në ashtu është. Po, po, jo vetëm për juve, po... Unë besoj që vërtet e reprezentoni atë gjendjen si është atje, shoqëria jonë është ende, domthonë, ka elemente shumë fuqishme tradicionale, ende në atë piramidën e pushtetit, moshkulli dominon, parimisht e vetme rrugë që unë e shoh për të ndryshuar kjo pa dome, edhe në kuptimin tash të ona tjetër, në këtë rast është që një qytetar dhe një votë tjena i mekanizmi kryesor i ndryshimeve. Është këtë cishë legjitime që femrat mobilizohet për interesat e veta. Pavarësisht, ma dje shpeshe edhe pavarësisht partive, unë kam pas knatësin me po adhe në parlament, partive ndryshme, kur kam rojt interesat gjenore bashk në parlamentin e kaluar, do të thotë
Kjo është një diçka që unë mendoj që do të vijë me kohën, do të vijë dalë nga dalë, është pajtojnë plotësisht me atë që kur nuk janë gradë shpesht kaos. Kjo është paftësia jona, të është edhe këtë duhet të pranojmë, po kjo nuk japë asë një privilegjë në kuptimin politikë në shpinë dështa, por jo edhe në pushtet. Në këtë rast, shtetin e Kosovës duhet ta konsiderojmë një shtëpi, e cila pa prezencë në gradë nuk mund të jetë funksionale. Do të thotë se si në shtëpi është edhe në shoqëri, po simbolike mora shtëpinë. Janë ato specifikat e gjinit cilat janë për respekt edhe cilat edhe femnat të vlerësojmë, po edhe ne moshkujt të vlerësojmë, janë në bazë e funksionimit që s'nis, janë e bukura e që s'nis, janë e mira e që s'nis. Nuk besoj që një femën është me mirë në dheqe si një moshkull, pra tash kur e patëm ju e thatë më herët, po e respektoj mendimin të uaj në drejtim. Unë mendoj që ka shumë femna që janë matë mira se shumë moshkull në qeverisje, në vendimarje, në zdëgjë. Nuk jam për një barazi numerike të femrës me moshkullin, sepse e gjithmonë është artificialin në socializm, shpeshe janë mënu me barazu dhe kanë futë femrat të punojnë kanal, ose në punë të ronda, me dëshiren që edhe femna me qene dëmdojnë e barabart me burën, kanë bo traktoriste, kanë bo shoferet malit, kanë bo atje qka nuk i kanë bo, po në fakt ajo ka qenë një surrogat i barazis për bindin time. Unë mendoj që këtë kjo duhet shkoj për mes një qytetarie, ku femna, civilizimi jo në duhet të regullohet asësoj që si femna, si moshkulli tjenë një qytetar, me drejtat barabarta, me votën e vetë lirë, dhe kush mobilizohet më tepër, ja poftëhorin, është kërë qështje konkurence, po jo tash edhe të shkel të drejtat e kategorisë tjetër, sepse janë të garantuara me kushtetutë, janë të garantuara me ligje pozitive të shoqërisë, gjithmonë do të ketë shkarje, gjithmonë do të ketë shkelje të ndryshme, edhe nonë njëra nonë, edhe në tjetër nonë, po mendoj që duhet përkrahet procesi i emancipimit femnës. Duhet përkrahet për të dy gjinive, sepse është interes edhe i moshkëve. Është gabim që një femën e pa emancipuar është interes i moshkëve. Pas një burit e sukses, shumë që ndronë gjithmonë një grua. Po, kjo është, ndoshta, kjo ndoshta është edhe variant të ngushëlluar. Sa, shtu, kalujmë një temë, ne kemi posër edhe ministre femna në qeveri, dhe është e vërtet që u pohuan nga tri përfasuset se ku ka pas femën që ka udhëhesh me ministrinë, po edhe me komuna, me të vërtet korupcioni është shumë minimal zero. Pse ndodhë kjo, pse kështu? Në spajtona me këta që ndodhë kështu. Në është të veqe më atë kujdesh me femën. Në e shambull pro tjetër. Në qëmë bja dhe një shambull pëse që kemi pas li me gjemi në cilaj ka kësi karate korupcionit edhe kësët ka ikë edhe nuk djetë ku ashtë përshka këtë korupcionit. Në sfera e korupcionit edhe është të më thonë cytje për përfitime personale, dhe përfitime të grupës. Me sigurisht nuk dominon kjo... Po edhe femët dheri tasht nuk i kemë ponë pozita këtë që... Dhe me gjemë, ja kanë hy njërës të fëqeshëm moshku, të fëqeshëm, ja kanë qelë derën me komë edhe shpeshe e kanë detyru me nënshkru zonat cilat i kanë nënshkru. E fajson ato për krimin që e ka bërë. Unë fjallën e kishak, për shambull, kemi Vlora Qitakun, Ministrë për Integrimi Europiane, pasta e kemë presidentën, pasta e në KCZ, une këtu e pota fjallë. Për faktin që dheri tash të më thonë femët nuk kanë qenë në ato dikastire qeveritare, në ato agjensi të cilat kanë bugjet malë. Ne nuk kemi posë një ministre transportet, të më thonë ato ku kanë qenë milionat e rrugve. E kemi Mimoza Kusarën e cila ka udhëheqë Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë dhe kemi, po thëmë, dhjetra denoncime për sektorin e naftës, të cilat janë të uhetu në prokurorie dhe ku prejke drejt ministra. Ne nuk e dim të asha do të arrestuot apo jo, por e dim që në ato kalzime penalit kompanive përmenet decidivisht ministra dhe sekretaria permanente të cilat të dyat janë femra edhe përmenet se aktere të involvimin në korupcion. Të më thonë, korupcion është diçka që nuk i kursen as gratas burrat. Fakti që kemi ma pa korupcion është përshkak që kemi pas në Ministri këtë, dhe më thonë, unë e kam thonë dhe ma herët, Ministria e Integrimeve Evropiane dhe Ministria e Diasporisë në Ministri këtë, ato kanë mujtë me konë dikon departamentet në Ministria ose në shta sektora së departamentet, jo,
Kështu që Ministria e Integrimit Evropian e ka ministra Vlora Qitake me hipkerët me shku dhe në Bruxell, në i herë për qef me shku me e pare tonat dhe New York. Dhe më thonë, nuk është një farë ministrie që ka prokurimet mëdhaja edhe që udhëheq procese ku biznesmen të vinë dhe të ofrojnë pare për me marë përqindjen e punës. Pra, veç fakti që ato nuk kanë qenë në pozita në edhe në agjenci ku ka qarkullim të madhë të parës, i ka bo që me kanë të pa atakushme për korupcion, nëse për me thonë nuk kanë qenë në vend nërdarët. Po, këto deshte të pysh, në bazë kësaj që ka e dëgjum nga kolegu Durisi, thotë se femnes nuk i është dhonë ministria ku ka, do më honë, ma shumë mjetë e materiale me cilat do të disponante, dhe kështu e kuptova une, dhe a me ndoni se duhet tjetë e kundër ta? Unë mendoj se gjithmonë ka përjashtime. Edhe në këtë rast, do me thonë, ka përjashtime edhe nështë do njëherë edhe u pajtohem edhe me zotin Durici. Me gjitha të, përgjithsisht ta marim si shembulli përgjithshëm, te gratë kjo është më pak e theksuar. Më në temi se ka pasur raste kur e përmendi të post Telekomi Kosovës, por ndoshta edhe ka pasur imponime dhe kërcnime dhe mënyra të tjera për të cilat asu nuk kam njohëri. Përgjithsisht po e marim si dukuri, është më pak e theksuar në vendet ku udhëheq femra. Ndërsa më shumë sigurisht tek vendet ku udhëheq mashkuj. Pse nuk e ka pasur femrat pozitën aty? Ndërsa pikrisht mashkujt s'kan dashur t'i japin atë pozitë sepse kanë dashur që ata në çfarë mënyre të lidhen me korrupsionin, po përmes një mashkulli jo përmes një femre. Po zonja Dibra, nëse juve do t'i jepet rasti që ta udhëheqni dikaster në qeveritë të Kosovës pas 8 qershorit dhe hipotetikisht, po e parashtrojmë këtë tezë, a do të dëgjoni liderin e juaj për punësime të ndryshme të cilat do të rrjedhen nga partia juaj, apo do të jeni profesioniste dhe në bazë kritereve të përcaktuara do të veproni? Po një si parti po e theksojmë gjdo kondë dhe në gjdo vend, se ne do të zhdukim depolitizimin. Ne jem kundër depolitizimet, se kështu nuk e besoj që një lideri imi partijak do të më thotë mua të punësoj dikë në baza partijake. Kemi pas do afera telefonike, e dim që... Ndë gjë, pikrisht kjo ka ndodhur... Me dojmë, po ka pasur, dhe unë mendoj që kjo ka hy në gjdo qelizë, në gjdo pore të qoqëris tonë, edhe korupcioni, edhe nepotizme, dhe duhet punë madhe për të zhdukur këtë. Asë ne si parti nuk do të mund të zhdukim e njëherë, sepse gjdo qelizë, gjdo pore të qoqëris është infiltruar. Por mendoj se ne, pikrish jemi kundër të politizimit të kësaj të qoqëris tonë, ne nuk jemi që ne duhet të hymë në punë nëse kemi ndo një lidhje me ndo një bas partijak, me ndo një shef partijak dhe të tjere që s'kan lidhje me partijin do të mbesin gjithmonë pjesë e papunësuar e qoqëris tonë. Pikrish kjo që pëndohë tani ka bërë që ne të jemi që ndoshta 30.000 të rinjë të futën në tregun e punës në vetë, dhe saftëm 6.000 për i tyret mund të kyqen në vetë në rjetin e punësimet. Besoj se me partinë tonë kjo nuk do të egzistoj dhe nuk do të më thirë mua lideri partijës time, qoftë mua, qoftë këtë do tjetër në partinë tonë, për të intervenuar, për të futur dikë në punë, vetëm se oj është antar apo militanti partijës. Për juve një pytje pak më ndryshe, por në këtë kontekst. Por nëse në parlamentin e Kosovës do tini aty dhe shefi grupit parlamentar apo lideri partijës ju thot që të votoni një legja po një qështje regullora, një qështje cektuar e cila nuk është në parime me juve, si veprimi juve, si do t'i tështë, qëfar veprimi do të ndërmene? Isha ndërlidh me edhe të punësimi, para prakrish se po më asocion kjo votimi. Ka pas raste e në Ministrinë e Shëndetësisë që kom këndushtu kandidatët që jënë përzgjedh nga instancat më të larta. Dhe jam njës nga ja nga parimi që të zgjedhim ata që e meritojnë me një kompetencë profesionale. Pra ndaj edhe ne tash mendojmë që si është mbingarku deri tash sistemi i punësimit, si do mas në poflas për fakultetin e mjekësis, departamenti infermiris dhe mamis, besoni aty kemi pas një, sepse kom qenë themeluse ati drejtimit në kuadrët fakultetin e mjekësis, dhe kapaciteti i studentve është para pa tjetë deri në 70 student në vetë. Ne kemi 180, kemi pas raste që në bazë viti 3 janë registru studentet në vitin e ri akademik. Andaj ne mendojmë edhe lideri unë mendojmë që këto afera të depolitizohen, të përmbahemi regulave, të punësojmë me ato kapacitete që kanë dhe aftësit profesionale, e jo të mbif ngarkojmë sistemin
qoftë në shëndetësi apo edhe në... Po, Dona, do të themi ti. Nisma në bazë të sondazheve që shohim dhe në bazë të asaj çka kemi perceptimin e leximeve, si ma gjitha gjasa u duhet të kaloj këtë pragun. Besoj që kjo çështje tashmë as nuk duhet të diskutuar. Zëdhor. Pragun pa tjetër që duhet të kaloj. Është çështje që është diskutuar ndoshta në fillimet kur është formu nisma për Kosovën dhe jo më tani që tash në të gjitha qytetet, fshatrat, i ka degët, në ndegët, të cilat po punojnë në shumë. Apo jap gruaja në ato degë në ndegë, kështu fuqishëm kontributin e vetë në... Po, pa tjetër, se cila degë ka gratë të cilat janë antare të kryesisë degëve, dhe të cilat po përfacohen dhe njësështë, dhe po japin fjallën e tyre në vendimare. Po, tash për këthejnë apytjes. A do të ketë juve, lideri juaj, kështu ndikim në perceptimin e juaj nesër në parlament edhe në kudo qoftë në ekzekutiv, a mendoni se mund të përballni aty në presioneve të mundshme? Përderisa i kam hyrë kësaj gare, kam hyrë me parimet dhe idealet e mia rreth shtetit dhe këto ndikime besoj që jo në partinë time nuk vinë në konsiderim, pasi që vendimet do të mirë në bazë të asaj që janë në program të partisë, por edhe asaj që kemi ne parimet tona, nuk do të kenë ndikime nga jashtë apo nga lideret e partive tona. Në asë një mënyrë. Pyetja ime... Do të ketë edhe të jute, edhe të burrat. Lideret janë lider dhe kanë ndikime që thmonë. Dhe me një bindje shumë të madhe. Vëtëm një shambull. Jo, dhe me të mështarujem. Këtë kjo më një zohet, personale këtë rasporit, ndikimi është i pajve të... Ne do t'ju ftojmë, një nga një, dhe du t'ju dhëmë që kemi fanë. Cili ka parimet e veta, mirë po ndikimet mund të jenë edhe në basë të asoj se sa je fuqish me ti të jesh vendimarëse. Do t'ju mbojmë për fjale. Pa tjetër. Kjo është fjale publike. A e shifë një cila ndërmarje apo cili biznes ka pësuar ngritje ekonomike dhe rritane nëse nuk ka qenë i lidhur në një farë mënyre me partinë pushtet. Të gjitha ato ndërmarje, biznese që nuk kanë qenë të lidhur në një farë mënyre me partinë pushtet kanë pësuar rënje ekonomike dhe po thuaj se edhe janë falimentuar apo nuk funksionojnë ma. Të gjitha ato që kanë përfituar nga tenderët dhe nga përfitimet me lidhjet me partinë pushtet, ato janë zhvilluar dhe tani janë ndërmarje dhe biznese që funksionojnë njësë mirë në shëshkrim tonë. Po, tash për shembull këto që kanë para fundosjes, si po i quni ju, tash to, nëse ju vinin pushtet, ato do të dëshirojnë që të ngritën. Do të ngritën bara të gjitha, pavarësisht tash cilat janë kanë rënë, apo disa janë, ne nuk do të bëjmë dallime partijake, nuk do të mund, ne dëshirojmë me gjithë mend të ndryshojmë këtë natyrë, këtë ambient të shoqërisë sonë. Sepse mendoj se ka ardhur koha kur duhet të bëjmë diçka. Pikrisht ne si gra, mendoj se jemi shumë të zëshme, sepse ka ardhur koha kur duhet t'i themi mjaft fëmijëve tanë të cilët kalojnë ilegalisht kufirin, mjaft azileve politike, mjaft ndenjes nëpër kampe, nëpër ura të Francës, sepse pikrisht ne si nana mendoj jemi më të ndihshmët në këtë pozitë, duke i parë se edhe pas pavarësisë, edhe pas asaj kohe kur kemi menduar se ne më nuk do të mendojmë ta lëshojmë vendin tonë në asnjë mënyrë, ne sot prap ballafaqohemi me të njëjtat gjëra që kemi. Fadel, a do të kenë fuqi për përballjes kështu si dëgjojmë me lider të partive? Me që dinamik që po e shohë nuk kanë me pas letë, dhe më thonë, po, unë besoj që prap krejt kjo që apo bisedojmë në asë dëmës tema, e sëtë më është në funksion të mobilizimit faktorit femër në fushat. Ndërkohë që në parlament të qështë të shtrua ndryshe, gjdo politikanë është i obliguar me marë për asysh faktorit që ndikojnë të një vendimarje. Edhe punat do të orientuat në drejtim. Unë nuk mendoj që është problematike që edhe femrat të pranojnë ndikimin e liderve, se në fund funit ekziston gjithku një piramide, dhe në fund funit lideri është përfaqësues si një grupimi politik edhe është artikulues, është një farforme, është hija e organizatës. Është simboli organizatës, tjetër është çështja se si merren vendimet tash mbrenda asaj strukture dhe çfarë interesa përfaqësojnë. Për shembull, ka parti djathta me një numër shumë të vogël, domthonë strukturë, po marrin vota shumë. Kanë gati autoritarizëm rënë a partijës, po ata janë marrë vesh ashtu, sepse në një shoqëri demokratike 10 njerëz mundën më marrë vesh me organizu një strukturë bashkë, mrena ligjit, edhe me
statutin me regulu si pas interesave të veta. E japim fuqi të jashtë zakonshme liderit edhe ajo është kecisht drejt e tyre demokratike, dhe më thonë edhe në këtë kontekst vesmë unë më thonë që mua s'po më pëlqen edhe me lëbue që edhe më s'mi pëlqyve dhe tjere, për nonën tjetër është drejt e tina. Është e drejtë një partije, është e drejtë një partije që ka për shkak president, ose kryetar me ingerenca të fuqishme, edhe ai bën edhe negociata me nënkryetarët e dobësonin nënkryetarët që e njën vetë ndoshta të rrezikuan pej tij, edhe bën dikën tjetër si rezultat i negociatave, edhe ai tjetri palohet, them ashtu, edhe qetësohet edhe pranon atë fakt, edhe kjo është një fitore e tij brenda strukturës. Tash neve mundet mësuna na policë po është drejtë e tyre me rregullu marrëdhëniet brenda subjektit tyre. Unë mendoj që kaluar sozat e normale, thonë. Po, është një ofertë. Pra sa kompon është një ofertë e kandidatë e femra në politike, e cila është premtuese, s'paku sa kam arrit me përcjell fushatën, sepse po zhvillohet gjitha mediat dhe për një periudhë shkurt, edhe është e zhurë, po me gjithatë në tërë këtë zhurë, dalin disa zërat fëqeshëm të edhe të femrave cilat në më dhonë artikulohen shumë qartë, sa pomë tash, edhe këtu, edhe unë besoj që do të kenë dikim në politikë. A pajtosh që, do më honë, edhe në këtë emision të antipodit, por edhe më herët, është mirë që kemi ftyrat të reja, pak jëtë gjithmonë të njëjta të partive politike që imi mësuar të shofëm edhe gratë edhe burrat, një prezentim pak më ndryshe të bëhet për arsye që të jepet hapësirë jo vetëm një profili të caktuar, dhe a jap kjo rezultat edhe në botën e atyre që e sjellin votën? Mendoj që rezultat praktikisht nuk do të jap për faktin që pjesën prapë, do të them, më të madhe nuk po duhet për ashtu që ka përjashtime, do të them. Kemi prurje fytyrave të reja me anë të ndikimeve dhe jo gratë cilat ja kanë nisë pej mahalës me u bo politikane. Pra, edhe në këtë fushat shohim munges të grave të cilat ja kanë nisë që kanë pasion politikën edhe që din, dhe më thonë, me bo politikën edhe din. Praktikisht mungojnë ato gratë të cilat mund me fitu vota. Dhe më thonë, unë i kom parë në disa fushata, për kuriozitet, kam do në disa fushata në qytetin ku jetoj unë në Lipjanë, edhe e kam parë që prezentimi i kandidatëve për deputete bëhet si nusja jonë, dhe më thonë, kjo është e jonë, e du të mja dhonë votën, që kjo është natyra se që shna prezentohen së të gratë. Jo që ne prezentohen si një vlerë, me thonë, kjo gru din me ba këtë punë. Këta ato e burrat që përthu e të. Po, edhe ato heshtën edhe keshën edhe e pranojnë që atë dhejtë prezentimit. Unë po flasë që ka e prezentohet njëzën të rrë. Tëndo është të më të bërë edhe shumë dhe jashtë Prishtinës. Zotin Doriqë, unë po ju bashkë prej Lipjanit, dje isha në fushat në forumin e gruas në Lipjan, prezente, edhe pse unë nuk vi nga Lipjani. Edhe mua më dha fjala si asaj tjetërës që ishte aty, pa hezitim, nëse jemi safire mund të marrësh fjalën të prezentohesh, dhe u prezentoha dhe mendoj se u prita shumë mirë edhe nga gratë aty, po jo, ndoshta ka këtë një... Ka përjashtime. Ka, me gjatë mënyrën si po na e thua ti, po na bje se shumica jemi ashtu. Fakti që sot djuve të tri avionita të thonë lideri, në kalzon këtë gjë shumë më bërë, edhe nuk e di kur ka marrë dhe e ko që një moshku kena meni të thonë që lideria e ka thonë këtë fjalë. Pra, deri së sëtë vazhdimisht i citon i lidert, ma shkojt ju, të regan këgja shumë për ato që për e thëmë dhonë, për pamundësin për me ndru, pra për thëmë që është këgja e zërshme me ndru, edhe personalisht në këmë e farë shprejse që legislatura ashme këmë e posë gra ma reprezentu, se sësa këto që i këna posë, për faktin që në politikën të pak të ato femnat të cilat kanë hy, duke i kalu krejt sfidat, prej sfides në ndegje se mund gjitë natërshëm në politikë. Ani mi thoni cilat janë pra ato gratë të cilat presim që me i sfidu dhe burrat në regionën e ty në Kulipin vot. Pra kemi gratë të cilat janë të, në një farë formë, i përkra partia, i përkra edhe asë baza ligjore e kuotës, edhe do t'jenë përfaqësu se po personalisht më në ata kem gabim, po nuk kërës që me posë nejme përfaqësu. Sa po shofun se jena, dhe pak dhe duhet, sa po shofun ti i e pra te parimin që të shkon nga baza dhe ashtu është do t'jetë me afuqish me prezentimi i saj në partijë dhe nuk... A, kështë dhe ma zëshme me
kapcu prej golës mrena partijake, nëse aja vjen prej një bazë, sepse kërkosh nuk ka sa një hub vota. Në po e kuptoj, Zovisarin, dhe mendoj se ka të drejt, shumë, po nuk mund të, sepse po e merë një shumë të përgjithshme, dhe një sasit përgjithshme të grave që ndodhë kështu. Unë mendoj se ndodhë, dhe unë nuk pajtova me Visarin, po nuk, është, nuk ndodhë në shumë të në rasteve. Në shumë të në raste, unë po plasë që ne jemi deleguar nga në Dega, nga Dega, dhe kemi ardhur deri tek listat të cilat jemi tani. Ndodhë dhe unë pajtova, po nuk mund të na përgjithsash, nuk mund të ta marrësh që shumica... Po, e tha që ka përjashtime. Po jo shumica. Të kalojmë këtu kemi edhe. Unë pajtohem me ata se për shembull në Partinë Demokratike vjen dhe bëhet më një herë në kryetare e partisë pa u mbajtur asnjë takim me kryesinë apo me këshillën e përgjithshëm të partisë. Vota e popullit është ajo që në fund jo pa ajo mor ajo mor pozitë në parti pa derisa po ata që i mbush shkelje statutore dhe e tjera në këtë aspekt. Për arsye se na kanë mbetur vetëm edhe 5 minuta. Dhe në fund të emisionit. Ju, si përfaqësuese të partive politike, e keni të drejtën që t'i drejtoheni opinionit dhe se cila programin në 2 minuta të pohoni dhe të kërkoni edhe votën, keni të drejtë se cila nga ju. Po fillojmë nga Adona dhe pastaj vazhdojmë me Zonë Hurulica dhe juve. Unë me shumë bindje mund të them që do t'jem një zë i fuqishëm në kuvendin e Republikës Kosovës, ku të gjitha gratë dhe vajzat kanë ku të adresojnë problemet dhe halët e tyre në mënyrë që ato të ndinë denjësisht përfaqësimin e tyre. Mund të them, Kosova ka nisur ndryshimin, Kosova duhet të votoj nismën, votoni nismën, votoni numrin 59, ne mbajmë fjallën. Faleminderit. Zonja Hurulica, ju? Po, edhe une, vetë fakti që jam kandidu, edhe isha ndërlidh me, duhet me thonë ato se nuk është nisa jo që gjdo prezentim, në gjdo fushat ne jemi prezentu gjdo kandidat me një biografi kush jemi nga vimi, jo ashtu nga mahala. Po me gjithate, si përfaqësuese e një numrit matë matë punëtorve shëndetësor, që thash dominon gjinia femrore mbi 70%, jam nisë nga jo se dhe të me përzgjedhjen e ashme si kandidat e re, si deputet e re, do t'i mbroj drejtat e tyne dhe do të punoj për një përfaqësim sa më të denjë edhe në shoqëri edhe të jenë ato në vendin e merituar në bazë kualifikimeve që kanë, ato janë infermierat me lideri jonë, gjithmonë ka punu në një program të ri dhe e mbështet atë përkrajën tonë dhe numri jonë është 44, e kemi thonë edhe ato në përfushata jo, rasisht 44 që ka qenë edhe në 2004-ën, votoni 44, votoni Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës, besoj se gra tona, femra tona, vajza tona, dhe të mendojnë për një tarme më të mirë dhe më të shëndosh për një shoqëri më të shëndosh. Zonja Libra? Atëherë, unë do t'jem zëri i atyre që do të sigurojmë një arsim më cilësor, gjithmonë duke siguruar formim cilësor dhe në përputhje me nevojat e tregut dhe të punës, një sistem dual të arsimit, ku do të kërkojmë dhe në përputhje me plan programet, do të bëhet edhe një përkraje e nxënësve në shkollat mesme të cilët do të jenë përkra sistemi të arsimit, do të jenë edhe praktikën, dhe gjithmonë në përputhje me nevojat e tregut, pra për një arsim sa më cilësor, do t'jem një zë i tyre në parlamentin e Kosovës. Dhe kretë në fund të kështë a thënë, votoni numërin 54, sepse fitoria më e madhe njerëzimit për nëshë paqja, fitoria më e madhe Kosovarve në këtë rast do tjetë LDK-ja, pra ndaj votoni 54. Përndeqëm. Shikues të dashur, patët mundësi që edhe sonte tini në antipod me përfaqësuesit e partive politike. Sonte patëm përfaqësuesit e partive politike, gratë në politikë, dhe ju falemdorim shumë të gjitha përfaqësuesve për pjesëmarrjen në emision. Ju falemnderit edhe opinionistëve tonë të përhershëm. Për nesër, në të njëjtën kohë, në Antipod, temë shumë kyçe, arsimi në Kosovë. Deri nesër, miropafshim.